106 vjeçarja nga Filipinet, modelja më e vjetër e kopertinës së Vogue. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Edicionin Vogue në Filipine ka zbuluar apo hangot si yllin e kopertinës së numrit të prillit, një lëvizje që e bën artistën 106 vjeçare të tatuazheve nga Filipinet personin më të vjetër që është shfaqur ndonjëherë në ballinën e kësaj reviste. Hangod, e njohur edhe si Maria Agay, ka përsosur artin e tatuazheve me prekje me dorë që kur ishte adoleshente, duke mësuar në udhëzimet e babait të saj, raporton CNN, transmeton Klan Kosova, TV. Ajo konsiderohet si tatuartistja, mamba batok, më e moshuar në vend. Tani, janë vizitorët ndërkombëtar ata që në numër të madh kërkojnë dizajnet e saj geometrike. E shpallur si mamba batok i fundit i brezit të saj, ajo ka ngulitur simbolet e fisit Kalinga, që nënkuptojnë forcën, guximin dhe bukurinë në lëkurën e mira njerëzve që kanë bërë pelegrinazhin në Bustalan, tha edicionin Vogue, në Filipine në një postim në mediat sociale.